Dhe Gerda, sa dhike se nuk të pyetëm? Dhe unë, të dhem të drejten, kam një tendencë në rënje të numrit të dhive, por do doja që të shkoja dhe unë nja 200 copë që ti mjel, me thënë që mjelen. Pa. Ashtu si që tha profesori, unë i kam dhitë ratë shqiptare, janë të kuksit, profesor, dhja e hasit. Hasit, dhja e hasit dhe kuksit, po. Jemi munduar, po, jemi munduar t'i kryzojmë e të bëjmë një farë selektimi genetik duke par ecurinë në fermë, por ama prodhimi është i ulët. Nuk është prodhim si kur prodhojnë dhit franceze, por dhit e mija dalin 365 dit të vitit në kulot dhe kulote në mal, nuk kulote në brënda. Ama përsa i përket cilësisë qumshtit, duhet themi që dhit apo kafshë që shkojnë në bjeshk, profesor, e kanë cilësin e qumshtit më vete, pavarësisht se nuk mund të asjelin dherë në qytet. Por kafshët që bëjnë bjeshkimin, hanë, konsumojnë dy pranvera, sepse ne për vite më radhe kemi va praktikuar bjeshkimin e baktive, dhe ne përveç se bënim një pranverë këtu në maj, prill maj, shkonim fund të maj dhe gjenim pranverën tjetër që shorë, korik, atje në maj të munelës, këshu që ushqimi dhe cilësia e ushqimit normal duke u bazuar dhe në standardet higjienike. E krahasojmë për shkak djathin tënd me djathin e jugut? Po edhe jugut. Nuk ka pasur raste, nuk i kemi këtë lloj rivalitetesh. Dim që po pse i kanë mbetur mendon jugut Gerta atëherë? Nga emri bulmetorëve në Tiranë për shembull, që më së shumti janë bulmetorë jugu për shembull. Gjirokastritët kanë pasur, e vlonjatët, pjesa e jugut, kanë pas, mund të temi që janë qikë më përpara nëse nejnë, përsa i përket certifikimit, ata e kanë markuar gjatën e tyre. Dhe markimi e bën, po edhe tradita, që bandë e laborisë, mendoj, mund të jenë, janë shumë të famshëm. Por kjo nuk do të thotë që djathi veriut nuk është po aq cilësor sa i jugut. Mirë, se vëmë në dyshim. Djathi që prodhohet nga fshatarët dhe në nivel ekstensiv me kafsh, me këto baktit vëndase, është një produkt që mbaron ende pa u prodhuar. Si në jug, ashtu në veri. E vlen me listë për para se ta prodhosh? Me mik do e të thojë, Florin. Gjathi ka nevojë për periudhën e vetë të stazhonimit dhe mua ma kërkoj njerëzit ende pa kryar atë periudhën e stazhonimit dhe naturisht që kur të vi që të jeti stazhonuar duhet të jashesim personave. Nuk kemi kapacitet asë për të stazhonuar për gjatë dimrit, por nuk kemi asë nevojë dhe kjo nuk më ndodhë vetë mua. Pa tjetër që duke qënë kjo mëndësia që djathi i jugut është shumë i mirë, a mund të qoj dhe unë atje në... Unë kam raste që është shqitur dhe djathi im, për djath... që nuk është thënë që është djathi im, kupton? Si, e kanë shqitur djathi në tënë si djathi i jugut? Po, ku di unë se tha, nuk do të ruaj emrin, së përshpun i tharë se nuk kam mundësi që të ruaj... Nuk e beson, profesorin.